Calare. Tobi ulu mi afinga Gilberto, shikoni ti edhe kalimin e brazilianit, di cili merë këtë goditje me Diliçaj. Kjo është ndryrja. Molina. Molina. Të përpara futbolistë ekipi profesor Shpresa. Bukur, Gilberto në qëndër këmbull si e shkëllqyër, oh, shmarasti ka umbur, Djalo Shqitoria Kërqiku, numri 18. E pa falqme, Shago, e pa falqme, veprimi mjaftë i mirë i Gilberto,
Me sa Gilberto fantastika. Me sa inteligjencë nga Mart Topin dhe Gabi, po ashtu Gabi se, fatali la pilot Ibrahimit, që ka dorzuar vetë Topin. Interesant. Dhe kërcimi i cili Isë Kalari. Topi i fortë edhe në zonë dhe më pas ka goditje. Në vjetë e top 1-0. Realizon Gilberto. 1-0 Tirana dhe kjo Mastafa. Për të festat, për spektakli. Në kjo Mastafa. Sportei perde più di 1-0. 1-0. Gilberto, popoli perde più una fest. Realizzon Gilberto. Çfarë goli? Çfarë emocione? Çfarë mbrëmje? Mjaft i bukur goli. Mjaft i bukur goli. Ekzekutimi nga ana Gilberto, mjaft i vështirë goli. Mjaft i bukur. Ti me pas parasysh atë zonë me shumë lojtarë të Partizanit, të cilin asnjëri nuk ishte afër këtij lojtari. I dha sinjalet skuadra duke pas parasysh atë goditjen e kokë. Dhe Sulemani duke pas parasysh. Shijojeni këto famje. Jeni duke përjetuar emocionet e jashtëzakonshme të derbit kryq. Gilberto. Në duel me Hoxha, Çerbe në kreun e majt. Kjo mundsi për Gjergj Muzakën dhe porta bosh. Mitsi. Gilberto topi lëmë mjaft mirë për Gilman Nikën. Afrohet për pas. Ja vjen shësuar trajneri i Teutës. Gilberto. Shkon në duel e fituar me Kotobellin. Në fund ka ndryshim mbrojtës i Ground Might, frizoj arbri. Abil Aliaj. Shpëton bulimit të Koto Bellë dhe shikoni këtë dalin të shpejt dhe Ground të jap. Një mundësi për skuadrën e Flamurtarit. Gilberto, godimet majtën dhe vjen gori dytë. Realizon Gilberto. Flamurtarit 2, Teuta 0. Debuton me gol në bluzën e Flamurtarit. Gilberto Fortunato. Shikëm një jetë të këtë trajektore. Ka fyrë edhe portierin. Një mendimasia apo frikës për ndonjë mund kthes të mundshme të Dursakut. Shkon ndërkohë një mundësi për skuadrën e Flamurtarit. I drejt vendimi i gjyqtarit anësor Nertil Bregasi. I Lundika. Gilberto. Gjergj Muzaka. Shkon mali, vizë mjaft mirë të Gilberto së brënda zonës. Është ndalu nga Erand Hoxha. Ka një standing ovation në këtë momente për Gilberto. Mitsi. Shkojmë tjetër dalje mjaft mirë të Gilbertos. Shkojmë të dalje të Gjergj Muzakës mjaft mirë arritën mbajtojnë brënda vejë kufizuese. Gjergj Muzaka, Gilberto. Mjaft mirë Gilberto. Shkojmë dalje të i në kraunë e majtë. Vjeme pas krosimi, ka një tentative kuk. Gilberto, tjetër kalimi impresionuar si ti. Sombrero spektakulare brazilian. Gjergj Muzaka. Ndërkohë filtron këtë opë Gjergj Muzaka në zonë, të ndonë krosimin, qëtër Gerashvili! Nikolos Gerashvili dhe njërë tjetër kjo lëvizje Gjergj Muzakës, fantastik pasimi i polizuja arbrit dhe shojmë se të shfarë mbet. Taku, Morina, ka këtë mundësi, goditja ti, Moçka më pas, kjo goditje, në rjetë 0-1. Shënojnë barë dhe blut, është Gilberto. Flamurtari 0. Stadiumi Flamurtari, shikoni këtu. Morina godet nuk arritu të dalë topin si duhet. Moçka më pas vjen me shpejtësi Gilberto që arrin të jap avantazhin. Barë dhe bluve, por i avantazh që sigurisht duhet të provohet të ruhet. Pashaj. Vendosën në qendër Antonio Pashaj. Edhe i kalim ndaj Cikalleshi, Gilberto kërkohet përsëri. Pashaj brenda zonës, vjen kjo goditje, ka ndalë portieri. Dhe në pas Pashaj e ka dërguar në rjetë, e ka dërguar në rjetë, protesta dhe kufsiambe, ndaj gjitali dhe Nea Jorgji, është goli e rëtuar, pikrisht protesta dhe kufsiambe. Festa e Gilbertos, regull edhe një tjetër
është kuptuar gjithçka. Provon Smiley, topi që mbetet aty dhe Gilberto. Gol për skuadrën Bardhe Blu, realizon Gilberto. Kjo është goditja e Antonio Pashajt, topi që ndalë nga Lilaj, afrohet Smiley, ka goditur, topi mbetet aty më pas Gilberto, edhe dhe Pashajt, taku. Për sëri Morina, një afrohet zonës, shërgjime në qëndër, Ndi Gumana, provon një vëgjëzim për Gilberto, kjo goditje dhe 3-1, realizon Gilberto Fortunato. Kjo është gol i tretë për skuadrën Bardhe Blu, edhe një tjetër braziliani. Kjo është një gol goxha i rëndësishëm, 3-1. Një gol që afron djeshën Blu, edhe një tjetër braziliani. Magani. Në minutën e 71 të realizon. Diçka e rregullt. Diçka e rregullt në këtë aksion. Kjo është goditja. Edhe një tjetër gol i realizuar nga Zaka. Sërish në krahun e djathtë, pranëmurtari vjen krosimi, është i lartë, shtylla, vjen aksioni Gilberto! Vjen goli i barazimit! Vjen goli i barazimit nga Gilberto Fortunato, minuta e 42 nga goditja e policoj arbit. Shohim edhe njërë tjetër. Ky është momenti, kontrol me gjoks, perfekt. Edhe një, ky është goli i jashtëzakonshëm.